Ndryshimi mes Partisë Socialiste dhe partive të tjera për Erion Veliajin është i qartë. Hajde flasim për palën tjetër. Edhe hajde flasim për çfarë promovimi bën ata të rinjve. Të rinjve i thonë hajde bllokojmë mastirin. Shqyemi me policinë dhe kur ata arrestohen ose kur ata dëmtohen, të gjithë shefat e tyre janë duke ngrënë dreka të darka luksoze, ndërkohë ata vazhdojnë rrinë komisariat. Pra janë grupime që i përdorin kryesisht rinjë si mish për top. Në një takim me strukturat e FRESSh-it, kryebashkiaku Tiranës, një herë si drejtues politik i qarkut, e pati dhe një apel për të rinjt. Ambicjet tona unë them që dallojnë shumë nga ambicjet e çdo forumi tjetër. Patjetër, mund të kesh ambicje të pish i bir falas nga një parti në jal. Po unë besoj që një iri sot duhet të ketë një ambicje shumë herë më të lartë. Ndërkohë që ambicja që ka ky forum është një ambicje që për një pjesë është tashmë e realizuar. Një pjesë janë deputet, një pjesë janë antarë të këshillit bashkiak, një pjesë kanë marrë përsëri për drejtimin e njësi, edhe unë besoj që duhet të flasim për këtë ambicie që mund të realizohet vetëm në Partinë Socialiste të Shqipërisë. Veliaj u shpreh se sfida për Partinë Socialiste është të thyej rekordin e vet të 2017-s me 74 mandate dhe të dalë më mirë.